që Edi Ramo i fiksuar për të vërë shpatullat i vetën fushatave elektorale këtë tashmë e ka vërtetuar. E bëri gjatë zjedhjeve të viti 2017 duke ushtruar shtruar mjeshtërin e oratoris në përseshet e Shqipëris dhe ja arriti që në përmjet batutave me tepsi dhe timon, i vërë të gjithë në gjumë. Dremit një në opozita, shqiptaret e ndërkomtaret ndërkoj që mekanizmi kriminali kurdisur një vitë më herët në lokalit e dibre se poponon të vaj në të gjithë vendin. Edhe kur shfaqet nga 3 apo 4 herë në ditë dhe kur të gjithë mendojnë se po pushon apo po me merr ndonjë sugjum. Rama është aktiv. Njësoj si koka me e cila nuk flokur, por komandon këmbët që shtrinë papushim fjetë rjetës kudo. Kështu, deri para pak kohësh, ishte e vetmja mënyrë për të qenë ai që ishte. Telefonata e tij me keshin e Dibrës tregoi vetëm një mostër të asaj që ai bënte në vitet e tij të lavdishme, 24 orë në 24. Tani situata është krejtësisht tjetër. I çakërdisur në diskurs, mimikë veshje, vetëm i rrethuar me forca speciale gjithmonë në himnin Ramaik, që i buçet në përkok, gati sa nuk thërret. Më lini ta mbyll këtë histori sepse po luaj vetëm me fatin tim personal e familjar. Për shumë kënd në pamjet e parë Kryetare po funksionon edhe me rastin e zgjedhjeve të 30 qershorit, njësoj si në fushatën e viteve 2017. Por këtë herë përveç se hallit personal që e ka të shkruar në balë, brënda kampit të tika dhe diçka tjetër që po që fort. Një mutacion ka shpërthyar, është i verbuar, idiot, apo bën vetë si kurse nuk shë. As njëra, por edhe të gjitha nga pak së bashku. Nëse Edi rama është ndërgjejshëm, se këto herë për vërtitet në për Shqipri me vetëm një qëlim për të kryuar një alibi për fundin e ti politik, një individ tjetër i njektuar artificialisht prej ati vetë si virus në trupin e parti socialiste, po gjallon fuqishëm, mjafton të vësh në monitorim të shkurëtër të ekraneve kryesore dhe do të, të vësh re fare lehtë që Rion Velia jo vetëm po e eklipson me shpejtësi i shefin e tij, por edhe po e vendos në një kontrast negativ të fortë. Siç tha më sipër, Rama e ka shkruar në ballë dhe dita ditës gjithmonë më pak po përpiqet që ta fshë, se motivi i vetëm që e bën të mbajë gjallë fushatën nuk ka të bëjë më me pushtetin, për me fatin e tij personal. Nuk po luan më si në vitin 2017 për të fituar gjithçka, por vetëm për të shpëtuar sa të mundet. Mbi ka nevojë urgjente për të gjetur një Deus ex machina me shpresën e fundit se mund të dal nga fusha e lojes, me këmbët e tia dhe jo me barel. Ka vetëm dy gurë, të jap dorëheqën përpara se dielës ose të vazhdoj vrapin e çmendur drejt murit të 30 qershorit. Këtë tashmë e din të gjithë brenda kupolës së rilindjes, por edhe në atë të Partisë Socialiste që ka mbetur. Më në detaje e mbi të gjithë e di Erion Veliaj, dhe ky i fundit e ka një plan i cili konsiston në shtegun e dytë, që e ka mbetur Ramës, drejt tij, po e shtyn me gjdo mënyr dhe pa moshir. Në funksion të këti plani po shfaqet si një bombardues në gjdo ekran duke bërë si kurse bën fushat për bashkin e tiranës, por vinire. Nëse e dirama në gjdo veprintari shë që rohet me 10-300 polic për të blokuar mira qytetar që i zën pusi ku do që lëviz, Kjo nuk ndodh me Lalierin. Rama nxiton që të mbaroj fjalimin e t'i ambath sa më shpejt sepse rreziku i turmave të mlefosura i rrit gjithmonë për rreth. Veliaj e merr shtruar në porrobore shkollash e Lëndina, i rrethuar me punë të kryera, lule, fëmijë, dhe me vajza simpatike. Pushton ekranet dhe ka aq me nge sa nisi rrefen për Shqiprinë re socialiste pas një korriku. E gjitha kjo në funksion të përhapjes së një perceptimi të ri politik, të cilin Erion Veliaj po e investon fort veçanërisht brenda Partisë Socialiste. La Leri është ndryshe, është e ardhmja, edhe ndërkëmtarët janë lodhur me konfliktualitetin që mbjellët Irma. Ai e mbylli ciklin me Zidel edhe nga shtëpia, gjithmonë me varganë skortash policie. Nuk e duan më, nuk vazhdohet më kështu, po na merr në qafë. Partia Socialiste mund të qëndrojë edhe 2 vjet në pushtet, e më gjatë nëse si i hap rug. Kjo është vetëm atmosfera për të cilën një merit të veçant në komoditetin e fushatës e velijajt ka edhe opozita, por kryesoria është plan i vërtet që po dhe në zbatim lalieri, duke qartës e po e nëzit i shefin e ti që ta qoj vendin drejt një përplasi e tragjike civile. Këto e bën duke mburë dubet, këto e bën duke mburë ramën si një burë shteti që nuk tërhiqet. Këto i thot publikisht, sepse për para perdes për shpërrit në veshin e duhur, të njëri u i duhur pran ramës se vetëm një katrahur e një tërmet civil mund të shpëtoj nga jotina, jo vetëm politike, por edhe pasurore. Kur ky fundit ka faza kthjellimi, kur arrin e mendon se është mbi të gjitha kryeministër dhe fatura i mbetet nominalisht atij, nxiton si këto 24 orë të fundit dhe sponsorizon zëra mediatik që thon se ai vet do që të tërhiqet nga 30 qershori, por e kanë urdhëruar shtetet e bashkuara të Amerikës dhe kancelaritë të tjera në Evropë që të mos tërhiqet. E vë të vë në Facebook, me fjalimet e të radhës të transmetuara direkt pa limit kohor në për të gjitha televizionet kryesore, sa vjen në shton dozat e provokimit nga opozitës dhe lidershipit të saj, nuk kurse nas qytetarë të cilet nuk kanë dërmënd për qfar dëlloj arsye që të refuzojnë të ridhje qërëshorin. Në të zakonshme shprejhet e ti që përkthehen si ftes për luft civile. Ta shohin ata, kush do të fitoj? E dirama është dëbur, në mënyrë malinje, amplifikon vendosmërin e pike të qeveriz dhe mazhorancës për të shkuar me gjdo kusht në votimet e të ridhje por për këtë të gjitha merita ti ka vetëm një, një njëri, e Dhe duket se po e arrin qëllimit, përse e bën lalieri këtë, vetëm për bashkinë e tiranës, kushdoj që e një mirë, edhi që a e është nga koha kur ndihmoj sa i ramën për t'i zën vendin fatos nanos në kryet e parti socialiste, e ka pasur një ndër që po shëndërron sot në këto kohë të trazuara në një plan të detajuar, me qënë se nuk shquhet për bagash dhe fantazi, po kopion paka shumë e di ramën në mënyrën se si hoqi qafe nanon edhe më pas uzurpoj partin socialiste. Për kjo, vetëm në metodologi, kryetar bashkia i tiranës, grupaje brënda partise qeverin Shqipërisë dhe me radhë. Vetëm se kushtet dhe rrethanat sot janë shumë ndryshe, ndaj edhe fati i Ramës nëse realizohet ky plan, nuk ka për të qenë ai i Nanos që përfundoi në Piazza të Vienës. Edhe nëse ka përplasje civile në 30 qershor, edhe nëse bëhen votime të qeta, monopartiake e sigurt është që Edi ikën deri në Veliaj Në variantin e parë drejt të cilit po shtyn me shpejtësi Veliaj i Ramës është më e shpejtë dhe më e tmerrshme. Në të dytin kemi vetëm një zgjatje të agonisë. Sidoqë të shkojë Lalieri, ka për bashkin dhe partin, veç e veç ose për një herësh si rama dikur, nuk ka shumë rëndësi. A tashmë ka hedhur rjetën e gjollë dhe të gjithë e dinë se aty ka vetëm një peshkë për të kapur e t'i ganosur, quhet e di rama. Imaginoni të shkretën parti socialiste, nga rama në duartë lalierit.